Mirë se ardhët njerës, unë mgraniti, sot jena këthy me video në rrës me GTA 5, ku fillim ish këtë video kam ju përgjit një prej pyetje ma që shpesht a që mbohet për GTA 5, ku dhe në për mesazhe, në për këtë rrjetet sociale, më vinë pyetje qysh me bo pare në GTA 5. Këtë pyetje e kam tash e 7 vjet, edhe paret nuk bëhen në këtë njërë, jo të t'i gju dikush, sigur mu që përmi gju në menzin, po, kam e në ndimu sponsori i sëtëm që e kena dhe më thonë, është fjalla për faqen Sky Coach, e cila është një faqe që ju lejan për me ble pare, me çmime shumë të lira, që mëndemi i përdorë në këto. Kështu që vazhdim keni me po mënyrën qysh mëndeni dhe më thonë me ble pare, edhe çmimet, edhe krejt platformat që mëndeni me i ble, edhe masanej kena me u këthy edhe me po ju që ka mëndeni me bo me ato pare, dhe më qysh mëndeni me i përdorë pare në këto 5. Kështu që shkojmë. Në momentin që të klikani link në description ju shfaqet kjo faqe cila ju njofton që promo kodi është aktivizuar dhe keni përfituar 10% zbritje. Masane keni mundësin me zgjedh mes dy opcione që është njëra për blerjen e parave edhe tjetra për rritjen e leveleve në GTA 5 online. Në rast se zgjedhni për me ble paro, tash ja u tregoj procedurën e cila do më thonë duhet mund një. Fillimisht e caktoni shifrën e miliona ose miliarda që pëtani me i ble që shpëshijet atë online. Edhe masanej dhe më dhëmë boss platformës që keni me i ble parët për shumë PlayStation 4, PlayStation 5 ose Xbox ose në kompjuter dalojnë shmimet, esheni shmimin edhe vendosni me ble. Krejt regullat edhe procedurat i keni të shënume dhe më dhëmë faqe edhe mundeni me i ndjek në rast se e dini anglishtën ose edhe gjuhë tjera cila digo kjo faqe. Është procedurë e thjesht cilën besoj se cilën për juve e vetë kuptoni. Njëjta është edhe për punën e levelave. Mjaftan me zgjedh domon opsionin e dytë edhe masanej me caktu levelin që e keni aktual edhe levelin që pëtani me arrit edhe në pas domethën levelit që përkërkani me arrit atëherë është edhe shmimurja. Kjo faqe ka edhe mundësin e blerjes parave cilat përdorën brenda lojës edhe në lojra ndryshme si përshamu FIFA, Call of Duty, Apex Legends edhe lojrat ndryshme që përshemi këto. Kjo mundësi besaj që do të përshrydzu pe i kejt juve që do të luni GTA 5 online, po që nuk e një pos kur paret mjaftushme për me ble jahtin e ju, helikopterin e ju, ose për me mush garajnë me plët kere, po që keni pos që e vëzdo herë me i bëhë këtu zhonë. Kështu që në rrasë e vendosni me përdor këtë mundësi, mos arroni me përdor link në description i cilë jep 10% zbritje, edhe mos arroni me përdor paret sa ma mirë që mundeni në GTA 5 me ble gjitha sen që keni qef edhe mos me kushtu asë një sen. Të shë, ktheu me videon cëllën e kena përsët. Menz, apo që është? Jo. O bës, qo bre? O, po përritoj. Qo menz, qo bre? A, dhe bre, qa ki? Qo se kena me vazhdu videon. Ta shi kena mësu njerët me bo pare, jena këthy në Grand Arpi ato ku kena me lu veç për qefti sat, nuk kena me bon video me role, besoj video me role ka ndarë në tarëme në afrën prap, ju kam pëlqy shumë 3 video që kena bëha, kena bëha një loj serie mirë që u pëlqy, e tash po shkojna, a shkoj këtë garoja menës, tash dojna me lu veç për qefti, o e e o nëb, o gabin, gabin, kuar nuk vi ma hi ka shkelem, e tash dojna me atregu dhe gjona që i kena bëha që janë rristi në familjen tonë. Ashtë fjolla fillimisht për do kerrët të reja, i këna ndru kerrët, i këna morë do kerrët ma interesante, po mëni me po këtë Mercedes, kjo është C-ja e re, C-klosa e re, patë këtësishtë të mërëna garajë është këtë qenë shumë edhe nuk do pën të për mirë, që për shumë dhe këna këtë dhe Lexus LC500, o me ngjyrën krëmë, po mërëna po do më sigur me ka një zi, edhe plët do kerrët tjera, urusime që keni po, kom pjesë e videos, mësane e kena fitu edhe Rolls Royce-in, që halo se këmë vëzit taman këtu për shkëllqenë shumë, për në pak do fëtë normal që për dollëm kënej ku nuk shkëllqenë ashtë shumë të më dhoni këna bo do kerët mirë, a kejt do kerët normal që edhe ju mëni me i përdojnë nëse veç jeni bo pjesë e familjes, për në ju e dini që dhoni me këshyra ato video tjera masane e dini procedurën që është dhoni me bo pjesë e familjes ta është për dollëm, menz për dollëm, më për marrë Lexusin që një pej kerëv ma favorit që e kanë historit kerëv. Po në loja nuk është do për qa shmirë se konfigurimin që zakonesht është në për loja nuk është perfekti. Hajde dollëm, edhe keni me posa jashtë. Jem ka do me vëzit ta dollë. A, ke vendos me vëzit ta dollë, a? Po. Të mërë e burë që... Ja, ja, në zgup mu. But na one, s'ma një për ty. Po të lojnë qatë më rana. Okej, qërë në njyra... Ty ka për mingra, ne? Që kja është njyra që cëllën e ka kërë, po më rana o doke sigur i zi, pi ka hi e këgja shëmë, po ma ka po me gritha menzi.
Për që dollëm edhe e regulojnë a këtë problem për me regulu vesh normalisht një refrekun F9, refrekun T e bojnë a repair, dhe më nga kena repair kita cëll plejojnë me regulu kerrin. Okej. E da, ti të ndroj kerrin si s'kam naft? Hajtë se ta mushjo nëse është shkojmë atë. Shkojmë, ecë për fora. Na i kena këgjë dhe pare në këtë loj cëllat më nëmi përdor. Na shta këshyru ma vonë, a shkojmë të saloni këshyru ma vonë me blej nëj kerë me 1 milion, 2 milion. To bëra, hada. Jam këgja shtrajt kjerë të të me 1 milion, 2 milion, vish në një vjetër më në me blej. Më në me blej një, oh, oh, kuku. A shpo kisi në balla që aki? Në jam balla, për tam. Pak ma ku. I kam nërka rikë që të. Pedin ku. Okej, hajte të testojnë a pak vëzitjën e shti kjerët, bëksusit. Full gaz shkojnë. Oh, kështë të kime i vesh? Oh, mens, farë vëzitje, mens. I shpejt raket kjerri. Ku me jetë mëra e hupe? Pa shë jam të vëzit pak për qefi, bu. Oh, më ka rovë, njani. A shkove të auto saloni a kuj? Ok, për qa? Shë pak shpër kjerën, bajten. Oh! Ma prishin driftin. A, drani driftin, ku i po të syti që se bajsh ato? Nërka rrigde. A dhe le kjerën parking. Ja me qfar që vesh pjanë që sa të qelë si nash të smavim kërkësh. Dhe më në garnat që ku pëllan kjerën, garnat. E, o në, e të bregur. Për ne aurës për pagu në parkingu, na? Pa, da. Okej, shkoj na, lem në që pak menës foli me këtë tipin. Haj. Okej, a mos kena 8 milion bilip ka për fantomin. O, o, 19 milion. What? Ka më gënë muqa me blen. Që të konfigure, ma kish desh me po Ulberi që pas ka shkukar. Okej, shkoj na. 3 milion, 4 milion. Kam gënd, qa me blej, jara. 2 milion, hajde brej, jafë në anë ide. Për kruje të golf. Golf? Po, edhe dhe një GTI. GTI, a? 2.8 milion. A thu mërë ja blejnë me blej, pare t'i kjena, po. A e blejnë, amens? E blejnë, a bre. Hajde, e bëjnë, a baj. Oh, you don't have enough money, du t'me shku me mërë pare që se kena cash. A shkojnë? Shkojnë, shkojnë, po vime t'i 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 Varë laufin e bëj ka sot benzi. Aaaa, sot, sot. Pa, ku nësi ti, ka me shka. Oke, veqere, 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 që farë vëzitje bëm këka. Që farë? Do të kallë. Ja, pushe, pushe, se pushe e jetë më shkej. A e bënë një drift? Ja, s'po dëmë, përë drifta. Sa shtrota për drifta. Vesh pak? Ne puta të oke, ne puta. Okej. Ta është, po hina edhe përbojnë një transakcion. Kjo bonka e këti serveri. Edhe normalisht neve përna vynë me i ndjerë pare prej bonkës. So, na vitin 2.700.000, a? Unë për ndjerë i 2.800.000. Qa? A, për përsebri për të me dhona? Jo, 2.800.000, kushtoj e i kjerë me ti. Po rren, 2.700.000, ka? Jo, jo, s'ka. Okej, 2.900.000 për nxjerre, nga kanë mejt vish 1.1 milion bank që nuk janë qërëshëm për të server. A ma pojnë mu që të kjerë që e blenë? Për të menaj 3 herë. Aj, me do mirë. Në herë të por dulë që po të afolli. Për të ashe herë dytë, po a betë, herë a tretë, s'ko shonë ca. E ja, do me thonë 2.1 janë, a vëshem, ma shumë, është kjo për po. Kjo i tretë ju kona ishi vendosë. Ja, ja, së thonë, heshë. Menimi i tretë u kona ishi vendës. Apo, a, e se ke kjerë të familjës u e të shi. Kjerë janë ata. Që bëna sa më të bimna. Oke, mirë dita zëtni, e shkruj nga golf të afonë. A, preta kalëvejs dhja, më në shpa në zyre një atë dhja. U, dule borës tash.
Ja, ja, ka dalë, ka dalë. Po do më edhe ngjyrën e verdh apo do ka interesant. Na, le bra më shumë. Jo, serias, po. E ka alterta, po do i sa të gjendë. Hend, hend blejat. Treta na? Po. Ose gjelbërt, hend ose gjelbërt. Treta bro, e gjelbërt. Shumë e fort. Po i qka dush. Pa da, pa, hajtë e morëm gjelbërt. Treta e zdraj, ma kona i sen tjetër që më në me qyrë. Ja, sen, hesh, vish blejat dhe hajtë. Po më thët, apo dhe në të shpia, apo dhe në parking? Në parking, në parking. A një të shenë ashtu e ma mirë? Po jo dhe se mund të mu ma falja të jetë. Okej, hajde. Po vis pak të jo me që të, ej, hajde bë ma thao me ka një lejtë të dojnë. Shparë sa ka ope, ja vej. Okej. Po pëse vre për më shajtë të jetë. Zdi valo, i deska. E ke lëm pita sirës, krej. Po thua? Falë më mua dhe ato. A jesi tu? Ja. Arsia që për momentin servera ka rrinë që shtë ora në përëndem është këtë servere ka orën si kur njetën Raolin. Nëse, opa, nëse në qizë, nëse na bojnë a video, ue. Nëse na bojnë a video notën, atëherë tankohen për me konë vishë notë këtë server. Nëse na bojnë a video ditën, atëherë vishë ditërën. Që që e ka kohën t'ilën me jetën Raolin, na për momentin për gjithëzojna ka në ora 8 a 9. No. Po të menë se s'ka morën e me këshyra? Ja është. Jo, po në gjej, pe. Okej, tash kjo parkingin e orë për me e thirë golfin. Në shohë më fundit mësësht, po jo. Dhe që këqërën e djem, që që granitin e qëfar kërë më kalon. E vetë tërli farë, sa milionat ato. Këqërën ma kërë në granit. Bale kis, ma shumë së... Pa pëndrojnë a kry për kry. Okej, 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 me digital cockpit ka ka dhe i pas ka të qelë në këto menujat. Oh my god. Okej, okej. Hajde bre me nëzër testa, se po duke që ka me shku si raketë, zdi. Lidhë me e gjosht. Fret, një arjep i gazë, fret, mërë e më të vërë. Hajt. Kapo, fret, pjo këtë e më qikë me, po du mjë këtë i djelë i tonë me të ndër. Aje gati. Hajt. Shkojmë. O jo drejt. Me porat për ngreka. A, ba, ba, dizel këta dhe. Pret, pret, pret se si dje, pret. Star të skeshëm... Oh! Aaaa... U e këm post first person, më ka terrorizu, a? Me atë GTR. Një që e nga lidha. Ta është nga shko më adab, dhe të me shko me regullu. A shkoj me regullojmë? Shkoj, no? U martu, dikush. Hej, a shkoj me dhe të shkolla një me, se këna të regullish. A, për dhe më më qu në shkolla? Po, vëllat. Ashtë të me regullu kërri për dhe më ka përgjit. Jo, dhe të me shku ma larkë, dhe me shku ma larkë. A ne, ajtë përshkojmë të shkolla, se mjë. Hajde. E ku më rej drejtore me gjdije. Për pejteje që ka spritët. Edhe e ku më gucë ato që gjithojnë pedagogën. Oh, men, zë. Park i miko e ku më gjujtë, kratë. Opa, amë vëzitja në mire paska, paska grep shëm, po u kap ka për tokë e krejt. Ja, i smutë ka ka zbëna. Ja, staj shko, flamën, flamën e ka. Qa pa dhe atë vërë kja thorë? Sorry. Mire, edhe 400 metra dhe mrejtëm të shkolla. Arrova me s'ni bu. Kanë shtu një, që do kur vjenë, më nësh me hi. Qa kanë, mërë e këta shofera. Të mërë e kanë shtu një shkollë, më nëshme mojtë mëse, me kja arsintorë të ndryshëm. Jep do pikë, kur mlelë shumë pikë, në këtë më nëshme blesë e në serverë. Qo kërën parking, bëjë më mirë? Kërën matë, a më në me hidi ka? Kërën matë mirë, bëjë tonë sa për pasë. Qo për mësë. Ta që që të ndjokë, o e ndjokë, mojtë. Mojtë. Ndjokë. Okej. Fret e kitë e kërën të shumë. Okej. Fret, fret, ja, e sta. Pas të matë mirë, ja. Pas ka njerëzë me Bugatti këtë. Po këtatë profesora, vjen e ndzonë sa. Ba mari për kërën? Jo, s'kam, dhe shumë gushtëm. Po thua? Pa një që do t'je ma kërë rok, ngo, ngo. T'je ma kërë rok, kërën. Që e grani në qësë x6 që këmë marrë bëjt. Ma shti golfe. Shumë golfin e fort, me. Hajtë e bëjna një fatë e që të delim për... Ja, pret, pret. Largo të njerë grejt. Ja, ja, ma, ma. Nga, nga, hajtë, hajtë të tregaj. Dil që atë jenë të moj, që që është bëjtë fatë, ta mën për thëmë. Okej, okay, ba dhe na i veprim me durë dhe
dulj. Dulj thumbnail. Pret. Në real time, ju kalzojnë a njerëzve që shbohat thumbnail. Kaj her, ne bëjnë a kejnë ndryshe. Qe. Ai na tu în giro intervista așa. Ia dar șca. Preț adon mai bine. Hai, da. Preț. Yo, yo. Nu dai ce tot, ce zi. A, ci că n-ave prime ndrëshme ce mă nu bo. Te thime gjona ndrëshme ce po preț, po shkoj na ve gjem na diçka që që mund të na hin pun. A, çora. Ta mund të na hin pun. Mira. Dashni për krejt. Respekt. Mira, hajde se... Pret, stopën e prezë shpa. Do pa ti jeshëm kjerë, e? Shumë, prezë shpa që shpa. Në protesta, që apo merë pjesti. E të shkova, se jam bunë për Londën. Për orën e parë jam bunë, no mens, hajde. O, prezë. A, se drejtori është në spital. O, prezë se prej ka gabën, do të me shtip, do të da me shku të ere. Të florë ne, për shkëm që atë më atë pësimi. Okej, okay. Të janë kloz, do më do, nonën e majtë është të mojtë ura e... A po shkru me i sen? Po. Hajde me mu. Që ku kena sociologi? A më s'pas të ka kërkësht të ka të mojtë mësim? Lejmë veç pak? Ta që se dojna me mojtë mësim, këna bë një pytje. Që për shembo, janë isëm. Këna ka bë një pytje, cëla prej metoda janë më të përshtatshme për Levels of studying sociology. Eha, cëla prej metoda është ma e përshtatshme për nivellet e studimit social. As nuk po me njëjtë në kohë dhe me ledzu dhe me përkëthy. Po hajtë pja fusëm na qëtosht të dhe më ndoshtë. Kama sutra, kama sutra. Oh, e bona sëtë, menz. Really? As ledzu së takan. Okej. A, ka dhe një atjetër, së jo, hajde shumë... Pretë përshkojnë anë një katë më nëjë. Po, hajde, hajde. Qa ko, e duat fizike më dëgër është, a? Jo, të zi. Ha, që shfa shvile, po, dhe duat. A, thasha, duat fizike. Jo, physical education. Jo, po, dhe fizika, dhe duat fizike, qa po dhe ma shqimë, pjeronje. Po, na vet, këpucat e futbolit thiren, slip-ons, boxers, boots. Boots është, unë e shë pytje, okej. Okay. Really? Do me dhonë të merë që është të pikë, që të pikë tani mund është me i përdojë për me vëpore. Gulfstream. Pret pak, ta është jena në geografi. Gulfstream për na vetë. Edhe broadcast Gulf Game jo. Current in the Atlantic Ocean along the east coast of North America. Edhe in the Atlantic Ocean along the west coast. Jo, qëta dytë është kojna. Edhe banëm sakë. GG! Ihu! Këto kem pyshtjet edhe përgjigjet, tash po dalëm krejt jasht, përshkojnë atë golfi edhe s'pes gotëm për sët, sët kena posë për shmja ka zu dhe me dhonë, opa, s'pas ka qëtë s'ku t'lej ka nuk ti. Ku e mentra... Ha, dhe krejt, dhe kupi dherë. Su mu pi dherë, apo të provuva të lifti, lift që të lift që atje. Parkinga. Edhe me shkollje na ka zu t'mirë, kena ditë. Përgjigje, edhe tash po ikom nga të shpia. Shpresoj që ka pëlqyer kjo video, e di që është si video e thjesht. Edhe kom pas qëllim edhe mja tregu atë pjesën e sponsorit që u lajmëru, do më dhanë një sponsor që besoj kam një him në pun platve juve që keni qef me lungë të opes online me pare, me pos, me blejok, ka gjona ndryshme. E nga kësë me të ramu këthy edhe me video me roli për këti serveri, edhe normalisht edhe me video ndryshme, me loja ndryshme, si kur të kru që ka dojnë tash. Po edhe loja tjera që kanë me dojnë më është dhe. Shqemi të në rollës, adhe tëng tëng!